Nëj kauz, nëj histori jetem. Ta shi, për qa me e qumë finale, se ka lek. Mija, mija, shu e qojmë në e, a kuptote. Pa ta shi, të fonin drejta, ma e shpirë, ta shi, a kuptote. Si o ma bete, ajte ullu e këtu. Se dhe pak kam gjelere, shi sa ka? Pa sha zote, po kom pi dy teke. Një kom pi gjatë It's My Life-it, një kom pi parë. Po s'pi una, se s'jam... Po mi më unë po s'shkova pak të më zirin para datës 10, se ka ditë linjen Albiona me 10. Ose të më qojnë. Tjetë për volta jeta, tjetë për volta, mos t'i kem bunë, mos t'i kem zhgënjë e ropë të uverë si fejmë, nëse t'u bëkë shumë. Nuk lëgarisa s'qapja nënë. Po ma mos i kam zhgënjë me jetë, se s'ma në qo mua si mesajë. Sa u e shë ose kush? Jo, jo, po mos ton qabone, mos ton qabone. Mos ton qabone, mos ton qabone, më lelo se nga more ftyrën, nga kupte ti. Mos ton boni njëme. Nëse ta e baba, shatre shumë një mi borë, po të të bjesh ose femë, shatre. Jo, nesë s'ka nominim, nesë dhe hapet prap televotimi për të preferumin. Jo, ka votu publiku, shatë u, bo. Kush? Një do dole, ne jasë kërto. Nesë të lenojnë, po them nominimet, që thu ti. Aha. Te e në të njërë? Jo, ma më thash. Po ken, se unë s'kam pas nominime, vlo, ose dire pëse ku i e hish. Ti nominime zhon nuk e dan. Jesse, nuk e di, Jesse do me hik vetë, nuk e... Pa pa, Jesse pa e 10 kote. E, po seriosisht të u hiku mirar? Hiku la liku, mori valigje niku, pa shan zobi. Besoj se e lon dhe hik. E mori valigjën e o vlla, e thirrën dhomë kuqe, u fut pa valigje. Foli qa foli, doli nga dhomë kuqe, shkoj nga dera, mori valigjën, u fut pa dhomë kuqe. Rë. Miru pafshin, hik. Mira mjë dhe derën, i thënë. Që me demek se slejohet më taku. Tani, pun minutash, duna thot, mira, ka lënë shtëpina. Ti ka vlla, shatë dreshin nga mi, bo më thosht, mos ik, mos ik. Pa dhe qela te pranë, o, kem, mos e fut. Se që i tha qela? O, po, që shajti sot. S'ka fajt. S'ke e loja zhjo mua. Po nuk ka loj kjo më shpiti, unë parë një më demoralizu këmë një atë. Sa shpro? Hajde këthej këtë teken, hajde. Jo, pija se s'du. O vla, ko mush dy teke dhe s'du, thot kjo. E i musha? E i musha me u shpia. I musha me u i fushe, nën. Po mime, në qofë se ik njëri nesër i bin gelin 8. Pa mirën. Edhe dy eliminime. Po. Bëhet e fort, lal, tëtë veta. Qa fort, po nësë kam nevoj, mund të ashej me rëziku, sikur... Qela është i sigur, që shko. Po kem. Po më duhet me rrujë dërimin, së nësë kam qatë rëzikoj ma, këtë ashej. Po ti më mirë, më lartë se ti i kurse rëpë. Po rej, kursej, kursej, po... Po kem. Po nuk pëjtoj me bo debat, o kem rëpë mas një. Po s'ke qa debat i bo. Nuk rëzikoj të të ma, se një herë debat e si për të shon, qela, shote, hik, më hik troni e hum këtë lujt. Unë e kam dhala burë se kam pas me bo me vetën teme. Ta shi ka ngell 8 veta, lale. Pa mirë, ik ne sër e eno ngelli. Ja ti ike, po. O iku më qëmi bo për asy. Iku mirë atë se më zuri iku mirë. Ta jo. A debati i qete, por jo sigur e bati. Ha? A debati i qete, jo sigur e bati. Si be debati i qete? Ja, por ti shoh në acarore. Ti njajte mënyrë sigur... Po da nga shoh mame në gjallë në atë dekut. Po, se mësë shere parë që po, në shoh. Po na që s'ke në shoh. Unë që s'tëm shoh, që s'tëm lyrë me dorës i herë. Mi, mi, pa janë limitet e lojës të lojë. Folim drejtën, përshim pas të lojës. Ky e shajti, kësu përja shtu, ajo doli vetë. Ky e eliminoj atë lojës. Ajo, me të njajte mënyrë shëfaj. Ky i tha, po ne e meshkujve. Ajo e kthemi të njëjtën mënyrë. Po. Asi gjë më tepër nuk të tha. Ky është shajti. Po jo, para se ta shua ajo provokoi, a do të më shajë aty tha. Aty te hyrje. Tash do të më shajë dy gjëra të kundërta. Të ndryshme të kundërta. Do e kenë bo problem shtëpiave dhe kanë thonë dil. Se s'pa merr me një atë të kesh kesh mira ka që vendos, po ai kanë thonë shtëpiave dil është që. Ai më tha para dy ditësh, më kanë thënë mos dil, ta vazhdoj lojë. Por edhe mu më thare, folja me të shpisë më kanë thonë voto, po të votojmë, vazhdo këshu këna një ishte në mur. Po, ka në të ofendime të ti, kanë thonë, dilej mirë më mirë, hik, lale. Ta këtë një mu, sigur, të një shoqen e jeme, vërë që amaj.
E gërësira, 100%. Të i ta dha fjallën, e ja ba fjallën. Të gjithë se dha jo, ja ka fut këtë mja dy vend, se isha dreshin nga bo. Ti më thonë mu tash jo, po qapja ka i qinë dit. Ure, ka i qinë dit, re, po ka shku qyro, plako.